that's hovering inside a tube at really high speed. Vendet e zhvilluara do të japin një dimension të ri bot kuptimit të distancave. Nëse punon rreth 500 km larg vendit ku banon, ky fakt nuk do të përbëjë më problem. Zgjidhja do të jetë hyperloop cirkuitin në të cilin do të uhtoj një tren supersonik, që do tjetë në gjëndje të arri shpejtsin deri në 1200 km në orë për të përshkruar distancën në vetëm 25 minuta. Ideatorët e këti projekti më origin amerikane po kërkojnë partner italian për dezajnimin e trenit dhe për t'indimuar në përzjedhjen e materialit që do të përdoret. Projekti futuristik i Elon Musk numërit një të kompanisë të mjetëve elektrike Tesla, eksiston për e vitit 2013. A i parashikon përdorimin e kapsulave për pasajerët ose malërat, që do të uthojnë në tubat të qelikt me presion të ullet. Fakti që konsumi elektricitetit reduktohet në mënyrë të dukshme, bënë që kjo ide të jetë mjafti inovative si për sektorin e transportit, ashtu edhe për ruajtje në burimeve të energjisë. Në funksionimin e trenit supersonik janë parashikuar panel djelor, të cilët do të vendosen në pjesën e sipërme të tubave dhe që do të sigurojnë energji. Eksperimentimi i pari Hyperloop do të zhvillohet në vidin 2017 në Kaliforni, në veri të QA Valley të Los Angelesit, aty ku po linë një qytet i zhuar me zero impact në natyrë.